4 ose 5 ja nisi edhe me i hup vetëdija prej mm -hmm. gjakderdhjes. Edhe e pam që... A i ka nejt dikush gati, a ka mjeku ose me ia dhënë ndihmën? Po, unë isha s'kish kërkush tjetër aty. Do thot me dy obligime edhe me i nejt gati të plagosurve edhe me luftu. Edhe me forcat serbe, se m'u kanë afru deri një muri, domethonë, e kom pas. Edhe shpia ka qenë dy kat. Mm -hmm. U duket tash me gjujt në kat parë, me hypë prapë në kat dytë, me gjujt forcat, se mos me ju tregu që është vetëm një njeri. Si kanë qenë komandat, komunikimi juj si, si grup i vogël, qysh i keni vendosë caqet secili për, për vete? Komunikimi ka qenë deri ka ora 11 përafërsisht, ke mujtë me kontaktu me qato radiot që i kishim lidhje të shkurta, domethonë mm -hmm. me valë të shkurta, po mas orës 11 ose 12 na u ka ndërprej komunikimi, për shkak se forcat serbe kanë pasë dhe atë mundësi mi ndërprej ato komunikime, dhe tani jam, jem dëgju vetëm me me fjalë ose me bërtim prej shpisë në shpi. Edhe pikërisht edhe ajo ka ndodhë kur është plagu Ramushi, se shpia që jem vendos me Ilmia, Mejremi dhe Frasheri, ish, kish pas qenë ndamë për gjysë, nuk e kem ditë na se shpi e mhm. bashkëfshatarëve. Forcat serbe kanë hy në njën anë, ata kanë qenë në anën tjetër. Ndërsa Ramushi ka kujtu që janë tandë edhe I ka dalë në dritare ai edhe po pi shpërthimeve të mëdha dhe pi gjujtjeve të mëdha, domethënë krijohet një farë lloj mjegulle që s'mundesh me pas shikimin po. e duhur. Afërsia ka qenë shumë e vogël. Edhe kur e ka gjujt Ramushin, Ramushi ka menu njëherë që janë tandë. I ka thonë, o, mos gjuj se unë jam. Domethonë, në ato pozicione, në ato tema është luftu atë ditë. Po, qysh jeni kanë me municion, me armatim, a keni pas mjaftueshëm me i bo ballë gjithë atij sulmi? Që deri ka ora 3 ose 4 kemi qëndru dyqysh, se kem pas, thash ma herët e kem pa Jem ka, jem kanë furnizu pak a shumë me municion, po ka ora 4 ose 5 u lodh dikur armatimi, edhe se u luftojke krejt kohën, domethonë prej orës 9 ende vazhdojke po. beteja pa nalë edhe betejë... Në asnjë moment s'ka pushu? Muri, muri, ja, ja, absolut asnjëherë. Edhe dikur u lodh shumë armatimi, domethonë kishim met edhe pak fishek Kallashnikovit, që e përdorshim në atë kohë, edhe ma shumë kishim municion të revolës. U përdorke revolja mm -hmm. TT që i thojmë në atë kohë, edhe Shqipni kishim ma shumë mundësi me marrë po, municion për to. Çfarë armatimi keni pas ju personalisht? Na kem pas, ma i madhja që kem përdorë në atë ditë ka qenë mortaj, mortaj 500-she, mortaj 150-she, zoll i thojnë një që është dikun 20 mm, ato kanë qenë Kallashnikov, revole. Po, kur mu afrun, dola njerë në hypa në kat dytë dhe pi shoh forcat mu.